Diegun Klajti Bodli kanë ndjekur nga afër të gjitha zhvillimet e kësaj proteste ditën e sotme. Përshëndes Ermal. Po, përshëndetje, ka përfunduar kjo protest për para godinës të parlamentit këtë të enjte dhe është njoftuar se protesta e radhës do të mbahet ditën e hënë më datë 10 qershor për para godinës së bashkisë së Tiranës, një protest e cila ka nisur në orën 10 për para godinës së parlamentit ku përfaqësues të opozitës si dhe qytetarët cilët morën pjesë në këtë protest kanë denoncuar lidhjet e qeverisë Rama dhe zyrtarëve të lartë të majorancës socialiste me botën e krimit, referuar këtu dhe investigimeve të bëra nga Raj 3 si dhe artikulli i fundit i gazetës gjermane Bild. Përfaqësuesit e opozitës në shenjë revolte kanë ndezur gomat përpara godinës së parlamentit, ndërsa në herë pasere ata janë përplasur me punonjësit e policisë shtetit dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të cilët kanë qenë të dislokuara përpara godinës së parlamentit duke mos i lejuar qytetarët që të afroheshin në hyrjen e godinës së parlamentit. Punonjësit e policisë herë pasere ka përdorur edhe spray neutralizues ndaj qytetarëve duke mos i lejuar ata që të afroheshin në godinën e parlamentit, ndërsa mendimin operator do të sillim një plan të asaj se çfarë ndodh përpara kësaj godine. Ende ka një numër të punonjësve të policisë së rendit të cilët qëndrojnë përpara godinës së parlamentit, ndërsa forcat zjarfikse po fikin zjarrin e gomave të ndezura nga ana e protestuesve gjatë kësaj proteste ditën e sotme. Kjo është edhe se çfarë ndodh përpara godinës së parlamentit në këto momente, ndërsa pritet që edhe ata pak punonjës të policisë të cilët janë dislokuar përpara godinës së parlamentit të largohen pas komandës që ata do të marrin me eprorin e tyre. Ka një qytetar i cili diskuton dhe përplaset me punonjësit e policisë në këto momente, ndërsa në këto momente edhe ai është larguar nga kjo protest ditën e sotme, e cila ka përfunduar vetëm pak minuta më parë, një protest e cila vjen pas investigimeve të Raj 3 dhe artikullit të gazetës gjermane Bild, e cila denoncoi lidhjet e zotit Rama me personazhe të krimit si dhe të zyrtarëve të lartë të majorancës socialiste me bandat kriminale. Në fjalën e tij në protest, zoti Noka, si sekretari përgjithshëm i Selis Blu, i cili pasi u përjashtua nga zonja Nikolla nga seanca plenare ditën e sotme, në fjalën që ai mbajti përpara qytetarëve në këtë protest, bëri me dije se do të vijojnë protestat deri në largimin e Edi Ramës dhe kalimin e vendit në qeveri teknike, si dhe njoftoi se protesta e radhës do të zhvillohet përpara Bashkisë së Tiranës ditën e hënë orën 11 të paraditës. E qartë. Mirë, Ermal, falënderoj shumë për gjitha këto informacione që na përcollët drejt për së drejti. Faleminderit ju. Mirë, në këtë çast do të zhvendos